Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që kujtohen dhe nderohen sot nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Me 4 të këti muaj, kujtimi ati ton të shenjt, Joaniki i Madh, eremit në Malin Olimp. Aty një shenjt Joaniku, lindi më 754 në Marikat, pran liçenit të Apoloniades në Bitini. Prinderit e ti ishin fshatar dhe kur fëmija ishte 7 vjeç, i dhanë të ruan të derat. I devoqëm nga natyra, Joaniki u tërhojgjë bashkë me prinderit e ti në herezin ikonoklaste. Kur ishte 19 vjeç, u shqua dhe nderoi si ushtari i gardës perandorake. Më vonë, pas 17 vjetësh, kur ishte në fushat në afërsitë e malit Olimp të Bitinis, takoi një asket të vjetër, i cili e bindi për gabimin e tij. I ri u pëndua dhe nderoi me besim ikonin e Krishtit dhe vendosi të përkushtojë jetës asketike dhe pendimit. Në vitin 795, bullgarët idhujtar pushtuan Thrakën. Perandori Konstantini VI mblodhi një ushtri të fuqishme për t'u bërë ball, por u mund. Joaniki tregoi heroizëm të jashtëzakonshëm. Kështu fitoi admirimin e perandorit, i cili dha privilegjin të bëhet pjesë e rojes së tij personale. Por masakrat dhe tmerret e luftës e kishin bërë Joanikin të kuptonte kotësinë e kësaj jete. Ai shkoi fillimisht në monastirin e Agaurëve. Por igumeni Grigori, duke parë paditurinë e tij, i rekomandoi të shkonte në fillim të merrte një formim në shkrimet kishtare dhe rregullat e asketizmit pra një kinovi, para se të bashkohej murrjve më me përvojë. Pas një qëndrimi të shkurtër në manastirin e Tilaonit, pran Astroas, u pranua në manastirin e Antidionit, ku për 2 vjet u bë model për tërë murrjit e tjerë në luftën kundër egoizmit, kundër dhënjes së kënaqësive, kundër tundimeve të çdo lloji. Por i jetur për një jetë vetmuar, Joaniki kërkoi të tërhiqej i vetëm me Perëndin në malin Korakokefalos. Qëndroi një javë pa ushqim, vetëm në lutje, që të takonte një aq shpirtëror për ta udhëhequr në udhën e përsosmërisë. Për kësaj kohe, shenjti nisi një jetë vetmitare. Qëndroi në fillim në Trikalika, pran Prusës dhe manastirit e Agaurëve. Nuk vonoj shumë dhe u njoh nga të gjithë, ndaj u tërhoq në një vend më të vetmuar. U fut në një shpellë të humbur, thellë në pyll, në zonin e Lespontit, ku askush nuk e njihte, përveç një bariu, që i çonte ujë dhe bukë një herë në muaj. 3 vjet më vonë gjeti një bashkëdhëtar të tij, Antonin, i cili edhe ai kishte hequr dorë nga bota. Të dy shkuan në vende më të skajshme, të maleve Konkundia, pran mirës e Likis. Rrugës Joaniki takoi një virgjëresh, e cile ishte bërë viktime të ndimeve të demonit. Ju afrua, edhe i tha të vendoste dorën në qafën e saj duke thënë: me fuqinë e Jesu Krishtit, të ndimi që më sklaveron rënd mbi mua. Ndërkohë që vajza u kthye, u qetësua në manastir, shenjti u mbyll në shpellë,
i luftuar nga sulmet të dhaktashme të demonit të imoralitetit. 3 vjet më vonë, kur Antoni u kthye te Agaurët, Ioaniki u nis për një tjetër vend, të vetmuar, në malet e Kilikis, ku qëndroi për 4 vjet. Por në vitin 810, ai në një vegim, pa që Perëndia i bëri të njohur se tashmë kishte ardhur koha që të linte vetmin dhe të punonte për shpëtimin e shpirtrave. U vendos në një qeli të manastirit të Tikalikës dhe filloi të shfaqte dhuratën e tij të largpamësisë dhe të pushtetit mbi kafshët, si Adamin e parajs. Pas kthimit në pyllin e Lidis, në fillim të mbretërimit e Leon Armenit, Shenti u helmua nga një magjistar me emrin Guria. Por një natë më pas, Shenefstathi i u shfaq në ëndër Ioanikit, i dha një copë bukë për të ngrënë dhe e shëroi. Shenti nisi punën dhe i ndihmonte punëtorët me mrekullitë e tij. Shumë herë Ioaniki zhdukte mendimin e shkopit të tij gjerpërinjt që kishin zaptuar tokat, dhe prandaj ai nderohet edhe si mbrojtës kundër zvarranikeve dhe kafshëve helmuese. Themeloi dhe një manastir të tretë, kushtuar apostujve Petro dhe Pavli. I organizoi këto ngulime dhe u kthye në vetmi, për të qëndruar i vetëm me Zotin. Gjatë përsekutimit të Leon Armenit, Shenti pranoi shumë vizitor në skitin e tij. I ngushëllonte dhe i forconte në besim si murgj, ashtu dhe laik, me fjalën e tij frymëzuese dhe me mrekullit. Një ditë, një dishepull hyri fshehurazi në qelinë e tij dhe pa Shentin të ngritur në ajër. E la 3 herë vetmin për të sjellë në besimin ortodoks igumenin e Agaurëve, i cili kishte rënë në herezi. Në vitin 829, hipi në front perandori Theofil. Ishte më fanatiku ndër perandorët ikonoklast. E përsekutoi dhunshëm kishën, veçanërisht murgjit që mbronin ikonat. Megjithatë, nga fundi i jetës së tij, ai filloi të dyshonte në bindjet e tij. Në vitin 841, dërgoi disa lajmetar te Ioaniki të merrte këshillat e tij. I lumur ishte i prerë dhe i tha: "Ai që nuk u jep nderimin e duhur ikonave të Krishtit, të Hylindeses dhe të Shenjtorëve, nuk do të pranohet në mbretërinë e qiejve, edhe nëse ka bërë një jetë të paqërtueshme. Sikurse dhata që e përbuzin figurën tuaj do të ndëshkohen, ashtu edhe ata që tallen ikonën e Krishtit do të hidhen në zjarrin e përjetësisë." Një vit më vonë, shtrirë në shtratin e vdekjes, Theofilit i solli një ikonë të Krishtit, të cilin e puthi me lot para se të jepte shpirt. Gruaja ti Theodora bëri që të caktohi me një hershen metodi si patriarki Konstantinopojës, si pas profecisë e Ioanikit, dhe përfundimisht të rivendosin derimin e ikonave të shenjta në vitin 822. Në vitet e më pashme, patriarku përpojsh të rrugullon të kishën, pa u sjell shumë ashpër me priftërinjt dhe episkopet që kishin rënë në herezi dhe që pranonin të pendoheshin. Ky qëndrim nuk u pëlqeu as pak hierarkëve dhe murgjve, mes të cilëve ishte edhe disa nga murgjit e studionit. Atëherë Shenjë Ioaniki erdhi vetë në krye qytet, që të mbështeste me autoritetin e tij politikën falëse të Shenjë Metodit. Kur u kthye në vendin e tij të vetmuar, pas e murgjit ziliqar, për famën që ai kishte, i kishin djegur kasollën. I dalloi pa vështirësi në turmën që shikonte zjarrin dhe u afrua tek ata. U foli me butësi dhe qetësi dhe i ftoi të hanin bashk atë çka kishte mbetur. Shenti ishte më shumë se 90 vjeç. Kuptoi se kjo ishte një shenjë e fundit e tij. Prandaj nuk e ndërtoi më kasollën dhe vendosi të shkonte për të përgatitur për vdekjen në manastirin e Antidionit, tek i njëjti që kishte shkuar në fillimet e jetës së tij angjëllore. E fjetin e paqe me 4 nëntor të vitit 846. Pasi i kishte parathën Shenjë Metodit se do t'i bashkoj Shentit 8 muaj më pas. Në qasin e fjetjes e ti, murgjit e malit Olimp pa një shtyllë zjarri të ngrije nga toka në qiell. Lipsanet e ti të shenjta vazhduan të kryenin shumë çudira. Koka e ti ndërrohet sot në manastirin e Pantokratorit në malin e shenjt. Thank you.
Në të njëjtën ditë, kujtimi i hieromartireve të shenjtë, Nikandri, episkop i Mirës dhe Herma i Prift. Këta dy martirë u dorëzuan nga apostull Titi, episkopi i parë i Kretës. Me që sillnin shumë pagan në besim, i denoncuan para guvernatorit Libanius. I lidhen prapakuajve të cilët i godisnin që të vraponin. Nga zvarritja në tokë e gjithë lëkura Europë. Më pas i torturuan sërish. Kur i pan se kishin mbetur të paprekur, i ekzekutuan. Kështu fituan kurorin e martirizimit. Në të njëjtën ditë, kujtohet Shën Porfiri, aktori, mbaroi me shpat. Shën Porfiri jetoi në kohën e perandorit Aurelian. Ishte nga Efesi dhe që i vogël ushtronte profesionin e komedianit. E një ditë qeveritari Aleksandër shkoi të vizitonte qytetin e Qesares. Porfiri dhe trupes e tij ngarkuan të jepnin një shfaqje. Ky paraqiti një parodi të pagëzimit të krishterë, duke u tallur me misteret e shenjta. Luante si kur ishte një prozelit i pagëzuar nga një tjetër aktor që luante rolin e episkopit. Duke bërë si kur po dilte nga pagëzimolja për të veshur rrobën e bardhë, ai mori hirin e pagëzimit. Ëngjëjt ju shfaqen me pishtarë dhe psalnin. Sa u pagëzuat me Krishtin u veshët, aleluja. Ata i mësuan që të kthehej drejt lindjes për të lutur dhe të bënte mbi trup shenjën e kryqit. Kur e pan këtë mrekulli, shumë spektatorë besuan te Krishti dhe u pagëzuan nga një rebeshiu që ra papritur në amfiteatër. Qeveritari i kërkoi Porfirit që të mohonte Krishtin, nga që refuzoi, i pren kokën. Në të njëjtën ditë, perandori i shenjtë i devotshëm, Johani i tretë, duka Zvataksis për dëllimtari, e fjeti në paqe. Si dhe kujtimi i atit tonë oshenar, Johana Kakios. Sot gjithashtu kujtohet Shën Merkuri Kreshmuesi, asket në lavrën e Kievit. So gjithashtu kujtojmë dhe Shën Simoni i Orivjecit, i marë për Krishtin. Shën Ikandri, i gumeni Gorodenskut në Vologda. Si dhe Shën Pavli, mitropolit i Tobolskit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin.
ndoqët shenjtorin e ditës.